nuk është çdo herë në këto teoritë konspirative s'ka patur ndonjë grimës të së vërtetës në të kaluarën. Shembull, po flitet opsionalisht del Abdigjiku si një mundësi për president, eventualisht, që Vjosa Osmanit kthehet si kryetar e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ani pse ka një lloj kundërshtie të brendshme, po flitet për një rokadë të cilën e njohim ndryshe në shah si rokada e famshme. Mund ndodh kjo? Po në politikë kur ka vullnet me ecë përpara edhe me zgjidh problemet, atëherë gjithçka është e mundshme, por edhe këto matematikat, qofshin këto konspirative, duhet të jenë pak ma realiste dhe Kjo është shumë realiste, se po thonë së është realiste kjo. Pse nuk e besoj një tëri? Sepse çka do fitonte LDK-ja me këtë? Do fitonte një post të presidentit, edhe s'do kishte asnjë pjesëmarrje në qeveri. A është e gatshme LDK-ja me hy në një avanturë të tillë? Unë nuk e besoj. Nuk e besoj, për arsye se ajo do ishte thjesht një koalicion formal me vetëvendosjen pa asnjë ndikim në